أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Сот до да дискутохет рес сахабиот Бедри Хазрет Талха ибн Убайдуллах радиллаху анху. Ай паркисте фисит Тайм ибн Мурра. Убайдуллах ибн Усмани иште баба и тин дерса яма чуэт Сааба. Айо иште ебия и Абдуллах ибн Имад Ал-Хадрамию зе мотра е Аала ибн Хадрамиют. Айште и ньохур меновкан Абу Мухаммад. И ати и Талха ибн Хадрамиют, иште Абдуллах ибн Ибад Хадрамиют, киште преардианга венди Хадрами. Ай киште лидием и цореме Хар ибн Умайя, и дъргвари Аллахот, салалалалай салам, е киште цактувар губернатор на територин е Бахрейнит, прежецин кьо, ча им буши дерина фунта йетес. Ай киште ндруар йет на витин катрам бъзиет паседжретит на периюзен е калифатите Умерит Родиланхо. Ниендър влезрите ти Амир ибн Хадрамию киште рън на луфта на Бедрит си мос бесемтар. Дърса влай тиетър, Амр ибн Хадрамию иште и пари индър изютарет, та цилин е киште мбютур ние муслиман. Зе ние е песта е плачка с та цилит, иште правецуран га муслиманет на пърпусие ме диспозитен рест ние та пестес, пра на сурен Ел Енфал на итин 22. Пема генеалогике е талхайт пърмес Мурра ибн Каабит пичет мета дъргвари на Аллахот салалалай салам на брезене штат дърса ми Абу Бекрин радиалланхо на брезене катърт. Бабайти Убайдуллаху киштендруар йет пара периода са исламит дърса я майти пати йет таджат зе прано исламин пара та дъргвари та Аллахот салалалай салам за фитои граден е сахабиес. Ая киште пранувар исламин пара инжария са хиджретит. Талха ибн Убайдуллаху ну киште мар пиес на луфта на Бедрит. Меджизата и дъргвари Аллахот салалалай салам и киште зън пиес на плачка. Арсуя пърсе ну киште мар пиес ай на луфта на Бедрит ашт пърмендур на пър либрата историс. Кур и дъргвари Аллахот салалалай салам логарити пър датан е муншме та нисия са карванит Курейш га Сирия, ай ниси Талха ибн Убайдуллахун зе Саид ибн Зайдин пър тамасуар мъшум рес карванит. Послуае зия дит пара ниси се ти га Медина. Кта дю сахаб мритен на вендин Хаура зе чендруван атие, дерса пан калимин е карванит паративре. Хаура ндозе
pran detit kuq dhe shërbente si vend pushim për karvanet që udhëtonin midis Hijazit dhe Siris. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte mësuar rreth marshimin e ushtrisë mekase, kur Talha ibn Ubaidullahu dhe Saad ibn Zeti akoma nuk kishin nuk kishin mbritur në Medinë. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u bëri thirrje sahabëve të tij dhe marshoi për të ndeshur me karavanin, ndërkohë grupi i mosbesimtarëve shpëtoi duke shpëtuar nga rruga tjetër e Sehlit. Karavani u kishte shpëtuar gjurmuesve pasi kishte marshuar pa asnjë pushim. Pra kishin udhëtuar ditë dhe natë pa bërë asnjë ndalim. Ndërkohë Talha ibn Ubaidullah dhe Saib ibn Zaidi ishin nisur me synim për të mbritur sa më shpejt në Medinë dhe për të njoftuar të dërgorin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe ata nuk dinin aspak se profeti sallallahu alaihi wasallam tashmë është nisur për luftën e Bedrit. Ata mbritën në Medinë atë ditë kur i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte balafaquar me kurëshët në fushën e Bedrit. Prandaj ata u nisën nga Medina dhe takuan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në turban, teksa ai po kthehej nga lufta. Turbani është një luginë që ndodhet 19 milje larg nga Medina dhe njihet për puset me ujë të ëmbël. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte ndalur në turban edhe gjatë rrugës për në Bedër. Si që përmend më lartë se Talha ibn Ubaidullahu dhe Said ibn Zaidi nuk ishin të pranishëm në luftën e Bedrit, megjithatë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte dhënë pjesë në plaçkat e luftës. Për këtë arsye ata të dy konsiderohen si pjesëmarrës në Bedër. Talha ibn Ubaidullahu radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në Uhud dhe luftrat e tjera. A ishte gjithashtu i pranishëm në marveshjën e Hudejbijës. Talha i Rodilano ishte ndër ata 10 sahab të cilve i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte dhënë si hariqin e gjennetit në jetën e tyre. A ishte gjithashtu një prej 8 personave të cilet e kishin pranuar islamin qysh në fillim dhe një ndër 5 njerëzve që përqafuan thirrjen e islamit përmes Ebu Bekrit Rodilano. Talha radhiyallahu anhu ishte një ndër 6 antarëve të këshillit të themeluar nga Omeri radhiyallahu anhu dhe ishte prej atyre sahabëve me të cilin i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte i kënaqur deri në fund. Yazid ibn Romani ka transmetuar se një ditë Osmani dhe Talha ibn Ubaidullah shkuan pas Zubair ibn Awamit dhe takuan të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti u dha mesajin e islamit dhe u recitoi ajetet e Kuranit. Ai u tregoi detyrimet në islam si dhe shpërblimet që ka premtuar Allahu i Madhërisëm. Osmani dhe Talha ibn Ubaidullahu aty për aty u pranuan islamin dhe dëshmuan se Muhamedi ishte i dërguari i Allahut. Osmani radhiyallahu anhu dhe i tha profetit, o i dërguari i Allahut, unë sapo jam kthyer nga Siria. Duke kthyer nga Siria, ne bëm një ndalesë në një vend midis Maanit dhe Zarkas. Teksa po flinim, dëgjova thirrjen e një thirrsi i cili thoshte, zgjohuni se Ahmedi është shfaqur në Mekë. Kështu që kur kthyem në Medinë, dëgjuam rreth jush. Maani është po ai vend në të cilin gjatë luftës së Mu'tas, ushtria muslimane ishte përballur me ushtrinë romake, e cila kishte 200.000 ushtar. Sahabët ishin vendosur këtu për 2 ditë. Talha ibn Ubaidullah radhiyallahu anhu ka rrëfyer duke thënë, Basra është një qytet i madh sirian, në të cilin i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte udhëtuar disa herë për tregti bashkë me xhaxhajin e tij. Një herë kur ndodhesha në pazarin e qytetit, dëgjova një murg hebrej i cili në sinagogë po pyeste për dikë që mund të kishte ardhur nga toka e haremit. Unë ju përgjigja me pohim.
Atëherë ai shtroi pyetjen se ai ishte shfaqur Ahmedi. Unë pyeta plot habin se kush ishte Ahmedi. Ai më tregoi se ai është djali i Abdullahut dhe nipi i Abdul Mutalibit. Kjo është muaj në të cilin duhet të shfaqet ai. Ai është profeti fundit dhe do të shfaqet në harem, ndërsa vendi ku do të shpërngulet ai do të ketë kopshte me hurma dhe tokë shterpe e shkëmbore. Ju nuk duhet të braktisni atë. Fjalët e tij mungulitën fort në zemër. Unë mbarova punën dhe u nxitova për të kthyer në Mekë. U interesova se çfarë kishte ngjarë në Mekë gjatë mungesës sime. Ata më thanë se Muhammed ibn Abdullahu, të cilin e quanin Emin, pra të besueshëm, ka deklaruar se është i dërguar i Allahut. Dhe Abu ibn Kahafa, pra Abu Bekri radhiyallahu anhu, ka nisur të ndjek atë. Unë shkoj me njëherë të Abu Bekri dhe pyeta, a me të vërtet i bindesh e ti, pra Muhammedit, sallallahu alaihi wasallam? A ju përgjigj me entuziazm, po, e ani të shkojmë të kaj, dhe a i dhe ti gjithashtu duhet i bindesh e ti, sepse a i fton nga e vërteta. Atëherë, Talha ibn Ubaidullahu radhiyallahu anhu ja rëfeu kretë në gjarjen që i kishtë në gjarë me murgun hebre në Siri. Abu Bekri radhiyallahu anhu e shoqëroi atë te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, ku Talhai e pranoi Islamin. E dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu shprehu kënaqësi mbi ngjarjen e murgut hebrej. Sipas veprës së njohur Tabaqatul Kubra, pas pranimit të Islamit nga Talha ibn Ubaidullahu, Nofel ibn Huwailid ibn Edevia e lidhi atë dhe Abu Bekrin militar. Për këtë arsye, Talha ibn Ubaidullahu dhe Abu Bekri radhiyallahu anhu njihen me emrin Qarinain, pra Qarinain, pra dy shok. Vëllai i Talhait, Osman ibn Ubaidullahu, ishte gjithashtu përfshirë në aktin e prangosjes së tij. Qëllimi i ndalimit ishte që ata të mos ftohoheshin me të dërguarin e Allahut dhe të hiqnin dorën nga Islami. Sipas Imam Behekiut, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bën të këtë lutje: O Allah, ruaj ata nga sherri i Adavijës. Mas'ud ibn Hayashi transmeton se një ditë po sillesha me disë kodrave Safa dhe Merva, kur pashë një turm njerëzish e cila po ndiqte një djalosh të cilit e kishin lidhur dorën me qafë. Unë pyeta se kush ishte ai djal. Njerëzit më thanë që ai ishte Talha ibn Ubaidullahu, i cili është bërë i pa fe. Nëna e tij Saaba po vinte nga pas duke e sharë djalin me zemrim. Abdullah ibn Saadi ka transmetuar nga babai i tij se Harai është një lugin që ndodhet afër Hijazit dhe është ndër luginat e Medinës. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam bëri hijret drejt Medinës, ai kishte shkelur edhe këtë lugin. Aty e takoi Talha ibn Ubaidullahun, i cili po kthehej nga karavani e tregtar nga udhëtimi i Siris, dhe i dhuroi, pra Talhai i dhuroi profetit veshje siriane dhe e njoftoi se banorët e Medinës po e prisnin me padurim. Atëherë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam nisi të ecte me shpejtësi, ndërsa Talhai vazhdoi rrugën drejt Mekës. Kur përfundoi punën në Mekë, ai bashkë me familjen e Abu Bekrit radhiyallahu anhu mbriti në Medinë. Kur Talhai dhe Zubairi pranuan Islamin në Mekë, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur vëllazëri midis tyre. Para se të nisi ai për Medinë, pra kjo ka ndodhur para se të nisi ai për në Medinë. Ndërsa kur muslimanët e Mekës mbritën në Medinë pas hijretit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi lidhje vëllazërore midis Talhait dhe Abu Ayyub al-Ansariut. Sipas një rrëfimi tjetër, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte vendosur lidhjen vëllazërore të Talhait me Said ibn Zaidin. Ekziston dhe një variant i tretë, dhe sipas këtij burimi, profeti kishte vendosur lidhjen vëllazërore të Talhait me Ubay ibn Ka'bit.
pra me Ubay ibn Ka'bin, pas mbritjes në Medin, Talhai ishte vendosur në shtëpinë Esed ibn Zurarës, radhiyallahu anhu. Fal disa kontributeve dhe sakrificave shembullore, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e kishte përshkruar Talhain si bujar. Në histori përmendet një ngjarje se ai një herë gjatë luftës dhe Qirdit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kaloi pran një burimi, kur pyeti profeti rreth ti, pra rreth këtij burimi, i treguan se ai quhet Besan dhe ka ujë të kripur. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam sa, jo, ai quhet Nu'man dhe ka ujë të ëmbël e të pastër. Talha ibn Ubaidullah e bleu atë burim dhe i dhuroi për përdorimin e popullit. Pas pak kohe, uji i burimit u bë i ëmbël dhe Talhai i arrefeu të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam këtë ndodhi. Profeti sallallahu alaihi wasallam e inkurajoi duke përshkruar si bujar. Pas kësaj, njerëzit nisën të quanin Talha Fayyaz ose Talha Bujar. Musa ibn Talhai transmeton nga babai i tij Talha që në ditën kur u zhvillua lufta e Uhudit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam e quajti atë si Talhatul Khair, pra Talha e mirësisë. Në luftën e Tebukut dhe të Dhikirdit i dha epitet Talhatul Fayyaz, pra Talha Bujar, ndërsa në luftën e Hunenit i dha epitetin Talhatul Jawd, Talha i zemërgjërsis. Said ibn Zaidi ka transmituar që ai gjithmonë e shoqëronte Talha ibn Ubaidullah në udhtim apo në qëndrim dhe ai nuk kishte parë, pra nuk shkëputej prej tij dhe nuk kishte parë kurrë njeriun më bujar dhe më shpirtëmadh se ai në dhënien e parave, veshmbathjes dhe ushqimit. Në luftën e Uhudit, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte lidhur sahabët me be se do të luftonin deri në vdekje. Muslimanët ishin detyruar të nëzëmbrapseshin gjatë luftës. Andaj, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte kërkuar be disa sahabëve. Këta sahabë treguan një qëndres të pathueshme përballë sulmit të armikut dhe nuk kursuen as jetën për të mbrojtur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në këtë përpjekje, disa sahab ranë martir. Sahaba që kishin lidhur këtë be ishin Abu Bekri, Omeri, Talhai, Saadi, Sel ibn Hanifi dhe Abu Dejana. Hazret Talhai radhiyallahu anhu kishte marrë pjesë në luftën e Uhudit dhe ishte ndër ata sahab që luftuan me trimëri dhe dhanë qëndrejës të lartë dhe u betuan për të luftuar deri në vdekje. Kur Malik ibn Zahiri që lloi shigjet për të goditur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, Talhai doli përpara dhe e mori shigjetën në dorë dhe kështu mbrojti fytyrën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Shigjeta e nguli në gishtin e vogël dhe cakatoi atë. Kur e goditi shigjeta e parë, ai lëshoi një klithë nga dhimbja e madhe. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i tha Talhait që nëse do të i kishtë recituar Bismillahin, do të hynte në gjennet. Atë dit, një dhujtar e sulmoj Talhain dhe i dha dy goditit të forta në kokë. Njëherë, kur Talhai po marshon të drejti dhe herën tjetër kur ai po tërhiqe, kjo i kishtë shkaktuar gjakderdhje të madhe. Kjo ngjarje përmendet në librin e historisë Sirtul Halbia, në mënyrë pak më të holësishme. Qais ibn Hizime ka transmituar se në ditën e Uhudit ai kishte parë dorën e Talha ibn Ubaidullahut, e cila ishte gjumtuar duke mbrojtur të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam nga shigjetat. Sipas një transmetimi tjetër, dora e tij ishte goditur nga shtiza dhe i ishte derdhur aq shumë gjak saqë ai kishte humbur ndjenjat. Ai ishte përmendur vetëm pas e Bubekri kishte spërkatur pikat e ujit mbi fytyrën e tij. Sa i mori veten pasi kishte rënë të fikët,
Talhai pyeti për gjendjen e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri radhiyallahu anhu siguroi se profeti ishte mirë e shëndosh dhe ai e kishte dërguar atë. Talhai radhiyallahu anhu përgjigj: Alhamdulillah, kullu musibatin ba'dahu jara. Lavdrimi është i Allahut dhe çdo hidhrim është i vogël para të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Sipas një rafimi të kësaj lufte, Hazret Zuberi ka thënë që në luftën e Uhudit i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam bante dy mburoje. Ai deshi të ngjitej në shkëmb, por pesha e rëndë e mburojave dhe pafuqia trupore për shkak të plagëve të marra dhe derdhja e gjakut nga koka dhe fytyra nuk e lanë të ngjitej. Atëherë i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam porositi Talhain të ulë poshtë dhe ai hipi mbi të për të ngjitur në shkëmb. Zuberi transmeton se kishte dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që Talhai ka fituar xhenetin. Sipas një rrëfimi, Talhai ishte i qalë nga një këmb dhe si pasojë nuk ecte drejt. Kur e ngriti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, ai u mundua shumë të ecte drejt e me ekuilibër dhe që këmba e tij e qalë të mos e sillte ndonjë dëm profetit sallallahu alaihi wasallam. Por pas kësaj ngjarje i zhduk kjo mangësi trupore për gjithmonë. Bijat e Hazret Talha ibn Ubaidullahut, Aisha dhe Ummi Ishaqu kanë rrëfyer se në ditën e Uhudit babai i tyre kishte marr 24 plagë. Koka e tij kishte një të qartë në formë katrore, ishte prerë vena e këmbës dhe gishti ishte sakatuar plotësisht. Plagat gjendeshin pothuajse në çdo pjesë të trupit, ndërsa i kishte humbur ndjenjat. Dy dhëmbët e përparme të profetit sallallahu alaihi wasallam ishin thyer. Profeti sallallahu alaihi wasallam ishte lënduar në fytyrë dhe nuk ishte plotësisht i vetëdijshëm. Hazret Talha i ngriti profetin sallallahu alaihi wasallam në krah dhe lëvizi mbrapsht për të nxjerr profetin sallallahu alaihi wasallam nga fusha e betejës. Ai pra Talhai luftonte me dhuetarët në këtë gjendje derisa pra duke mbajtur profetin sallallahu alaihi wasallam në krah derisa mbriti në lugin ku e vendosi profetin sallallahu alaihi wasallam me mbështetje. Në luftën e Uhudit Khalid ibn Velidi kishte sulmuar muslimanët në mënyrë të befasishme. Sulmi i beft u kishte shkaktuar muslimanëve një gjendje kaotike. Kalifi Dyut radhiyallahu anhu ka përshkruar këtë ngjendje në holësi dhe u është referuar burimeve të ndryshme që hedhin dritë mbi këtë ngjarje. Ky përshkrim nxjerr në pah trimërinë, vendosmërinë dhe shembullin vetmohues të Talha ibn Ubaidullahut radhiyallahu anhu. Ai shkruan: disa sahabë të tjerë që maksimumi mund të ishin 30 veta u turrën ta shpëtonin profetin sallallahu alaihi wasallam dhe e rrethuan atë. Mohuesit e sulmuan fort pikërisht vendin ku gjendej profeti sallallahu alaihi wasallam. Në mbrojtjen e tij sahabët filluan të binin dëshmor njëri pas tjetrit. Përveç shpatmbajtësve që sulmonin në fush, ishin edhe harktarët në përkodra që qëllonin breshëri shigjetash drejt tij. Në ato momente, duke parë që të gjitha shigjetat e armikut vinin drejt fytyrës së profetit sallallahu alaihi wasallam, Talha radhiyallahu anhu, njëri ndër kurëshët dhe muhaxhirët, ngriti dorën e tij për ta mbrojtur fytyrën e profetit sallallahu alaihi wasallam. Shigjetat njëra pas tjetrës ia shponin dorën, por kryetrimi dhe sahabi besnik nuk e lëvizi as pak. Nga kjo vërshim i shigjetave, dora e tij u gjymtua për jetë dhe atij i mbeti vetëm një dorë. Pas shumë vitesh, gjatë kohës së kalifit të katërt të Islamit, kur ishte kryesur kryngritja midis muslimanëve, një armik me tallje e quajti Talhan Sakat. Një tjetër sahab që dëgjonte i tha: "Po, është Sakat. Por sa Sakat i bekuar që është." A di që ai u gjymtua duke mbrojtur fytyrën e dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Pasi mbaroi betejë e Uhudit, dikush e pyeti Talhan: "A nuk i ndje dhimbje kur shigjeta të përshkonin dorën?" Nuk rënkove as për të thënë "ah". Talha i përgjigj:
sigurisht që më dhemte. Edhe rënkimet i kisha të goja, por nuk rënkoja që të mos më lëviste dora dhe të mos e qëllon të ndoni shigjet fityren e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në luftën Humrul Asad, duke ndjekur armikun i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, takoi Talha ibn Ubaidullahun. Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "O Talha, ku i keni armët?" Ai u përgjigj se kishte afër. Pastaj ai shkoi më një herë dhe i soli armët. Në atë kohë Talha i kishte 9 plag vetëm në krahëror, që i kishte marrë në luftën e Uhudit. Gjithsej ai kishte 70 plag në trup. Ai vet ka rëfyer se më tepër ai shqetësohej për plagët e të profetit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj profeti e pyeti se ku e kishte parë armikun dhe Talha i tregoi se kishte parë në lugin. Profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Unë gjithashtu besoj që Qureshët kur nuk do të kenë mundime të veprojnë sërish në këtë mënyrë, derisa Allahu të na mundësojë të triumfojmë Mekën." Në luftën e Tebukut, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi që disa hipokrit po grumbullohen në shtëpinë e hebreut Suvelim. Shtëpia e tij ndodhe në Gjasum. Ky vend ngjite njihe gjithashtu me emrin Beri Gjasim. Ky vend gjende në drejtim të Siris në afërsi të Rotigjit. Këtu ndodhe pusi i Ebu Hesim ibn Tehanit dhe shquhe për ujin e ëmbël. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu kishte provuar atë ujë. Suvelimi po inkurajon të hipokritët të mos shkonin në luftën e Tebukut për krah të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Profeti sallallahu alaihi wasallam dërgoi Talhain bashkë me disa sahabë të tjerë me porosin për t'i vënë flak shtëpisë së Suvelimit. Talhai radhiyallahu anhu zbatoi porosinë e profetit dhe Sahak ibn Halifa, i cili po tentonte ta arratisë nga pjesa e pasme të shtëpisë, u rrëzua nga lartësia dhe përfundoi me një këmbë të vrarë. Ndërkohë shokët e tij arritën të largohen me shpejtësi. Aliu radhiyallahu anhu ka rëfyer se ka dëgjuar me veshët e tij të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë që Talhai dhe Zuberi do të qëndrojnë pranë tij në xhenet si fqinje. Ka'b ibn Maliku radhiyallahu anhu kishte mbetur në Medinë gjatë luftës së Tebukut dhe për këtë arsye aty ishte bër bojkoti shoqëror. Kur Allahu i Madhëshëm pranoi pendimin e tij pas një periudhe 40 ditore, e dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam shpalli për falin e tij. Ka'b ibn Maliku erdhi në xhami për ta takuar profetin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë Talha ibn Ubaidullah ishte i vetmi person që u ngrit dhe përqafoi dhe përgëzoi Ka'bin. Ka'bi nuk harroi kur këtë gest human të Talhait. Said ibn Zaidi ka transmetuar se mund të dëshmonte për 9 persona që do të hynin në xhennet. Ai gjithashtu ka thënë që nuk do të bënte mëkatën se do të jepte një dëshmi të tillë edhe për një person të 10. Kur të pranishmit e pyetën për hollësinë e kësaj ngjarje, ai u shpreh që ishte me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam në kodrën e Hiras, kur ajo nisi të lëkunde. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i drejtua kodrës: "Ndalu, o Hira, sot një profet, një i vërtet dhe një dëshmor qëndrojnë sipër teje." Kur e pyetën se cilët ishin ata, Said ibn Zaidi radhiyallahu anhu tha: "I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, Talhai, Zuberi, Saadi dhe Abdurrahman ibn Aufi." Këta ishin 9 persona. E pyetën: "Cili është personi i 10?" Ai pushoi për një qast e pastaj tha: "Personi i 10 jam unë." Pra Said ibn Zaidi radhiyallahu anhu. Said ibn Jubairi rafen se Ebu Bekri, Omeri, Osmani, Aliu, Talhai, Zuberi, Saadi, Abdurrahmani dhe Said ibn Zaidi gëzonin një pozit kaq të lartë sa që në fushën e betejës ata luftonin për para të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam.
ndërsa në namaz qëndronin në rreshtin e parë pas tij. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu rafen se i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam ka thënë që ai që dëshiron të shikojë ndonjë dëshmor, le ta shikojë Talha ibn Ubaidullahun. Musa ibn Talha dhe Isa ibn Talha rafen nga babai i tyre Talha ibn Ubaidullahu se sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam thanë që një herë një beduin erdhi te i dërguari Allahut dhe i pyeti, kujt i referohen fjalët man qada nahbahu? Se ndërës besimtarët ka edhita tyllë që e kanë përmbushur beslizin e tyre. I dërguari Allahut nuk i dha asnjë përgjigje. Beduini i shtroi pyetjen për herë të dytë dhe profeti sallallahu alajhi wasallam nuk foli asgjë. Beduini bëri të njëjtën pyetje për herë të tretë dhe profeti sallallahu alajhi wasallam mbajti heshtje. Ndërkohë, pra rrëfen Talha ibn Ubaidullahu, kam hyrë në xhami nga dera dhe isha veshur në veshje jeshile. Kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam më pa mua, pyeti se ku ishte pyetësi që pyeste për kuptimin e fjalëve man qada nahbahu. Beduini i ofrua profetit dhe ai, pra sallallahu alaihi wasallam, bëri me shenjë nga unë dhe sa, shiko, kjo është ai që ka përmbushur beslidhjen e tij. Abdurrahman ibn Osmani rëfen se një herë ishim me Talha ibn Ubaidullahun dhe kishim veshur ihramin, pra veshjen e haxhit apo tevafit. Dikush në soli si dhurat mishin e zogut, me që Talha radhiyallahu anhu po flinte, andaj disa prej nesh hëngrën prej ati mishi, ndërsa të tjerët ju shmangën. Kur u zgjua Talha radhiyallahu anhu, ai mbështeti qëndrimin e tyre që ai kishin ngrën mishin e zogut dhe tha që në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ata gjithashtu kishin ngrën mishin e gjahut në gjendje të ihramit kur e kishte sjell dikush tjetër. Eslemi, skllavi i çliruar nga Omeri radhiyallahu anhu, ka transmetuar që Omeri radhiyallahu anhu kishte parë Talha ibn Ubaidullahun në gjendje të ihramit, të veshur me dy këmisha të lyera me dhe të kuq. Ai e pyeti, o Talha, si është puna këtyre veshjeve, pra të ngjyrosura? Ai ju përgjigj, o prijes i besimtarve, unë i kam lyer vetëm me dhe. Omeri tha, o grupi sahave, ju jeni pararëndës dhe njerëzit ndjekin shembullin tuaj. Nëse një i paditur ju shikon në këto veshje, ai do të kujtoj se Talha i ka veshur rroba me ngjyrë, edhe pse ishte në gjendje të ihramit. Do të akuzoje se në vend të rrobave të bardha, Talha i ka veshur rroba me ngjyrë. Sipas një transmetimi tjetër, Omeri radhiyallahu anhu tha, veshja më e përshtatshme për atë që është në gjendje të ihramit është e bardhë. Prandaj mos krijoni dyshime për njerëzit. Hasani radhiyallahu anhu transmeton se një herë Talha ibn Ubaidullahu i shiti Usman ibn Affanit radhiyallahu anhu një tokë kundrejt 700 mijë dirham. Osmani radhiyallahu anhu i pagoi parat me një herë. Kur Talha ibn Ubaidullahu radhiyallahu anhu i soli parat në shtëpi, mendoi që nëse dikush ruan kaq shumë para në shtëpi, nuk i dihet se çfarë vendimi vjen për të prej Zotit. Ai bashkë me shërbëtorin e tij këlloi tër natën duke u sjell poshtë e lartë në rrugicat e Medinës për të shpërndar parat mes njerëzve në nevojë. Ai u gdhi në një gjendje kur nuk i kishte mbetur asgjë nga ato para. Ibn Jeriri transmeton se një herë Talha radhiyallahu anhu e takoi Osmanin radhiyallahu anhu kur ai po dilte nga xhamia. Dhe Talha radhiyallahu anhu i tha se ai i detirohej atij për 50.000 dirham, parat këto që tashmë i kishte siguruar. Prandaj ai i lut Osmanit radhiyallahu anhu për të dërguar dikë që të merrte ato para. Osmani radhiyallahu anhu i tha, o Talha, ato para ju kanë bërë dhuratë për shkak të ndeshmërisë suaj. Talha radhiyallahu anhu kishte rënë dëshmor në luftën e Xhemelit. Pajis ibn Abu Hazimi ka rëfyër se në ditën e luftës së Xhemelit, Mervan ibn Hakami e kishte qelluar Talhain me shëgjet dhe që e goditi në gju, që shkaktoi hemoragji.
kuraj e shtrëngon të atë gjaku i ndale, dhe sa i lëshon të fillon të të derdhe me sasi të madhe. Talhaj radhilano bëri këtë lutje, pasha Allahun, akoma nuk na kanë arritur shigjetat e tyre. Pastaj tha, lirojni plagën, sepse kjo shigjet është prej Allahut. Talha ibn Ubaidullah radhiyallahu u martirizua në ditën e luftës së Xhemelit, më 10 Xhemadul Thani, më 36 Hijra. Në kohën e martirizimit ai ishte 64 vjeç. Said ibn Musayyibi rrëfen se një njeri po përgojonte Aliun, Talhain dhe Zuberin. Saad ibn Malikur, do më thënë Saad ibn Abi Waqasi, e qortoi atë dhe i tha, mos fol keq për vëllezrit e mi. Por ai nuk pushoi së foluri. Saadi radhiyallahu anhu ngrit dhe fali dy rekate namaz. Pastaj bëri këtë lutje: O Allah, nëse ato fjalë që ka thënë ky njeri të ngjallin zemrim dhe pakënaqësi, të lutem ty që ta ndëshkosh para meje dhe ta bësh atë shembull për të tjerët. Nuk kaloi shumë që ai njeri doli për të kthyer, ndërkohë po rente një deve e tërbuar, duke qartë turmën. Deveja e ndeshi atë njeri në një fush shkëmbore dhe përplasi në tokë për vdekje. Transmetuesi shton që kishte parë njerëz të cilët e përgëzonin Saadin për pranimin e lutjes. Ali ibn Zaidi transmeton nga babai i tij që një njeri e kishte parë Talhain në ëndër dhe ai i kishte thënë për të lëvizur varrin në një vend tjetër, pasi uji dhe lagështia e silin dëm. Ai e kishte parë këtë ëndër 3 herë, prandaj shkoi te Ibn Abbasi dhe i arfeu ëndrën. Njerëzit shkuan për të kontrolluar vendin e varrit dhe vërtetuan që ajo pjesë ishte bërë jeshile nga lagështia e madhe. Më pas ata i ndruan vendin dhe e zhvendosën në një vend tjetër. Transmetuesi i kësaj ngjarje ka thënë që ai sikur akoma po shikon kamfurin që ishte vendosur mbi sytë e tij dhe përveç ngjyrës së flokëve, trupi nuk kishte pasur asnjë ndryshim. Ata blejnë një ndër shtëpitë e Abu Bekras kundrejt një pagese për 10.000 dirhamësh dhe e varrosën Talhain atje. Talha ibn Ubaidullah radhiyallahu anhu fiton të 4 ose 500.000 dirham nga të korat e Irakut. Po ashtu ai fiton të 10.000 dinar nga drithrat që prodhoheshin në rajonin Sara, që ndodhe në perëndim të gadishullit Arab. Vargmali që shtrihe nga veriu në jug, njihe gjithashtu me emrin Jebelus Sara. Nuk ishte asnjë familje varfër në Benutejm, që të mos mbështete dhe furnizohen nga Talhaj Radilano. Nuk ishte gra të ve që të mos i kishte martuar. Nuk ishte njërës skamas që të mos ken marë për krahje për ti, dhe nuk ishte njërës të rënduar nga borgjet që ti mos i kishte shluer borgjet. Çdo vit, nga të ardhurat e të korave, Talha ibn Ubaidullahu dërgon të 10.000 dirham Aishës Radilanha. Njëherë Muavia e pyeti Musa ibn Talhain se çfarë pasuri kishte lënë Talha ibn Ubaidullah. Ai i tregoi, pra djali i Talhait radhiyallahu anhu tregoi që ai kishte lënë 200.000 dirham dhe 220.000 dirham dhe 200.000 dinar. Të gjitha të ardhurat e ti buronin nga të korat që vinin nga tokat që gjendeshin në vendit të ndryshme. Talha ibn Ubaidullah kishte rënë dëshmoa në luftën e Xhemelit. Do t'i rëfej këtë ngjarje me holësi në hutbën e ardhshme, inshallah do t'u gjeni shqarim disa çështjeve të cilat na ngrihen në mendje. Këtë do t'i rëfej në gjuman e ardhshme. Ashtu, se që kam thënë në gjuman e kaluar, vazhdoni të merrni masat parandaluese kundër epidemisë koronavirusit, duhet të merrni të gjitha masat nëse vini në xhami. Duhet të shmangeni vendeve të tilla publike nëse vuani nga temperatura sado i ulët apo ndjeni dhimbje apo lodhje trupore. Ruhuni vetë dhe ruajni të tjerët. Kushtojni vëmendje lutjes. Allahu e ruaj botën nga çdo lloj fatkeqësie.
Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ